Kerri edhe guri. Ish kon njoni njëherë moti e ngjet kijet në kerr e shkon në mal me pre dru. Kur shkon në mycllak e gjan ni rrugë e i nal kijet e lëshon e i lidh në do vishkuj e ja nis me pre dru. Tuj pre dru shkon koxha nalt shpatit. Kur e sheh një guri të madh që ish kon tetik me rrxu. Ti i hini menja e thot, Kush ke ai që ma thej kerrin kështu? E shkoi te shpia e i kallxoi që dikush ma ka thyje kerrin. E çoi 4-5 vetë e shkojnë mal me ta. Kur e kqyrshin kerrin e thym, menojshin e thojshin. Kush e thej kerrin kështu? Njoni pej tyne thot, ku je kon ti kur a thy kerrin? Thot, tuj pre dru. E qetër sen a ke bo? Thot, edhe një guri të madh e kam lujt pej veni. E pse, thot? Ish kon tetik, e thash te luj pej veni, mos nxen e kon. E atëherë, thot, qaj ta paska thyje kerrin? A sujte me i lonë qashtu qysh a kon a? Se ai ven a kon aty për atë gurin, se tjetri të ngërlitet e nxen venin e tina.